Rëfehet për një njeri se ishte simpatizues i udhtimeve dhe i dhën pas të frimeve. Një ditë prej ditëve, ndodhi që të vizitojnë një prej qyteteve, dhe në programin e tij të vizitave, ishte në plan të vizitohen edhe varezat e qytetit. Duke ecur nëpër vareza, nga pamja e tyre dhe nga varet e shumta, zemra filloi të zbutet dhe shpirti të qetësohet. Një varë nga varet i atëroqi vëmendjen. Në dërasën e tij vërejti se shkruante: Filani i birit Filanit, i lindur në vitin 1934 dhe i vdekur në vitin 1989, dhe mosha e tij ishte 2 muajsh. U habit dhe ashtu i çuditur u nis drejt atij që i hap varet dhe e pyeti për këtë dallim. Puntori u përgjigj: Ne në qytetin ton, moshën e njeriut e krahasojmë sipas shpikjeve dhe veprimtarisë së tij, e jo sipas viteve të tij. Atëherë, ki njeri ja ktheu në shaka dhe loj: Nëse më vjen e gjeli në qytetin e juaj, shkruani mbi varin tim. Ky djalosh vdiq gjatë lindjes së tij. Pra, jeto sa më gjatë dhe mos u kënaq me jetë të shkurtër.